Profesori grek ngre alarmin, ky qytet mund të goditet nga një tërmet i fortë, shkencëtarët janë të shqetësuar. Këto kohë Greqia është goditur nga disa lëkundje sismike në disa zona. Tërmeti fundit u regjistrua mëngjesin e së ënës në Kret, ku la një të vdekur, disa të plagosur dhe shumë banesa të dëmtuara. Tërmetet nuk mund të parashikojnë, por profesori grek Eftimios Lekas nuk e ka përjashtuar mundësinë e një lëkundje të fortë sismike 5.5 Richter në Teb. Sismologët grekë me në krye drejtuesin e institucionit Eftimis Lekas umblodhën të mërkur në mbrëmje në situatën e fundit dhe veçanërisht për Tebën, duke vendosur të dërgoni një ekip në zonë për të vlerësuar situatën, por edhe për të kontroluar gatishmërinë e mekanizmit shtetëror. Nuk është shumë e mundshme, por një tërmet me magnitud 5.5 nuk përjashtohet në Teb, ka thënë profesori për televizionin grek Mega. Sidoqoftë, ai vlerësoi se Atika dhe Lamia nuk do të ishin në rrezik nga një tërmet në Teb. Pas tërmetit me magnitud 5.8 në Kret, Eftimis Lekas paralajmëroi se shkencëtarët janë të shqetësuar për të gjithë vendin se në çdo moment mund të ketë një tërmet të madh në të gjithë Greqinë.